5 turist nga mbretëria e bashkuar janë shpëtuar pasi mbrëmjes së shtunës mbetën të bllokuar tek shpella e Pëllumbasit, në periferi të Tiranës. Turistët të cilët po eksploronin zonën, një nga atraksionet më të frekuentuara të Tiranës, mbetën të izoluar për disa orë për shkak të terrenit të vështirë malor dhe pamundësisë për të orientuar në errësirë. Pas marrjes së njoftimit efektiv të komisariatit të policisë numër 1 në bashkëpunim edhe me grupin alpin të forcës kombëtare të sigurisë dhe me Federatën Shqiptare të Alpinizmit, shpëtuan 5 turistët britanik. Operacioni shpëtimi nisi mbrëmjes së shtunës dhe përfundoi në orët e para të së dielës. Ekipeve u deshën gati 5 orë të nxirrin turistët nga shpella ku ishin bllokuar. Mësohet se gjendja shëndetësore e 5 britanikëve është e mirë.